Che parandia, ci. Io ci sto con palandia, ma non è come non ci che to... è vero. Cosa come non ci che ci prende? Allora, ci si lui te... O sot cu noi. Scumătul ne tu me ta da... me da lu cor. Cor, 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 cor. Po sta Si. mos u gut me forse, nu cum ne. Kush gutat, pedem. Për nejse. Nejse. Si që është? A ka në një mamurin? Jo, me jo, si që a gestër, kush të ka stiluar, si si? A e pe kravatën, kon, për Ja, se të, kom pa qëta. po qaja është, A, që si që kjo është, a kanë, Ama, veç të pjesë e kom pa, se kom pa kjo. jo, ta ne vetë kush të ka stiluar, e kon një kra, një këmisht të Një këmish të kajtër, një kravot të jargu vant, nuk e ko kravotën të e të borë, ki po përte, të e të aja përsh. Edhe do parti ka të kongëshe, do më thamë kështë fut, tani, aj nuk di me knu, tani a ban e djole juristi, thët, shkë merë me naj mëd, fashja, të vaj go. Ah, mos është një djalë shumë i hollë, ti Po, qysh? ju le flakë kështu përpjet. Përpjet, po i hollë është. Qysh Se e aji kumpa, tjetëri me lë, një të qa. Kuku. Me lëni të qaj kur të të djollim. Me lëni, a... Ose aj Abdalla tjetri, Kina, aj plau ki pa dham, që shëko për atë kongën. Kur të posh, zdi, kur të plej ka, e era ma në shoqë. Ja, se këmë paqë. Qish me se kemi një? Zakonisht... Ma në këmë këshirë këtë të të des të Shta kishtë. Abdalla Kina aty në TikTok. Edhe unë në TikTok. A din me nërish TikTokin me bo me... Ja. Asu zdi, do të me në nërish këta. Do të me Ku? në mërë tjashtit. Numër të jashtë? Pse? Pse s'mënësh, do të Jo. numrin e jashtit, Rabi. kortën e bon këston. Ama numrin e jashtë, zdo me thënë. Musum ka bon, pra. A nuk um ditë në nërish, a zëpër. Kush do të bëti famshëm kush? Unë herë kom hi krejt live në TikTok me një djallë. Ama e din që edhe fama dy qysh të lotë shumë. Zdi qysh... Që këta VIP që janë. VIP për shumë në menon që ti a bëdin njëmë kështu. A din Po, sa kënau stres që kanë. na menuina. Po, a din sa stres kanë. Po, normal. Për shumë jo me koncerte, Jo së jo... ndolin rrugë se jo ishe, jo ase... Nuk i di Si... qysh ka me prit, po... Unë jam të për shumë... Jam shumë e thjesht. Po veç ka njëherë viskas, se që ashtu më ka pru jetë edhe një qartë na. Normal ka çdo kush au kontrollin. Çdo kush au kontrollin. Qartë na, po kështu jem më mjuft knoqesh. Mës më mjuft jem Po qështu. dikush kur s'morat për shalë me të kuptu dhe kur nuk e din qëfar tipi je, s'te të qysh